Ertila, unë Ertila, si, vazhdon ta dashurosh akoma? Unë prapë si prapë edhe sot që kam 6 vjet, për teatrin e fëmijëve prapë them, Po, jo. ai le të ashtu për fëmijët. Si mund të duash një burrë, se nuk arrit dot të kuptoj disa gra që sa herë justifikohen për hir të fëmijëve. Por aman, të dashurosh ende një burrë që të braktis ty dhe fëmijët dhe nuk të merr në telefon dhe nuk do ta di për ty, unë nuk e di se si mund ta duash më atë burrë. Që t'i baja pleq në fshat, se kishte pleq në fshat ai. Ah, të mori si grua që t'i mbaje prindrit. Ai burr që të do për shembull, i edukon fëmijët, i bën me shkollë, edhe erdhi puna, ai tha leri fëmijët pa shkollë. Pra ty të ka marrë për shërbëtore, jo për grua.